I'm happy to introduce Qerim Ondozi, an old friend of Polip, and of Chandra Multimedia, who will be moderating the panel, and Zuzana Finger, who is also a friend of ours and a translator. Milena, Selimi, Svetlana, Rakocevic, Eleana, Zhako, and Sebastien Zhako. The panel will take place half in English, half in mostly in Albanian, so English translation will be provided. Nuk e dia, kemi ndoshta për punë të përkthimit të interpretimit simultan I cili ndoshta ju duhet. Që kjo është më mirë. Ato ta kanë thonë ty me sunë. Përshëndetje, mirëdita. Mirë se keni ardhur në këtë panel I cili tashmë konsiderohet prej panelëve më të mirë që Polipi ka organizuar për këtë 13 vjet. Kërkoj falje për mungesën e modestisë. Ju jetoni bëhet ki se nuk dëgjon, po I dëgjon gjitha jetoni. Pra jemi këtu në këtë panel diskutimi, unë në fillim ju thash edhe kolegëve të përkthyes që po gëzohem që formati është ba I këtillë dhe nuk kemi nevojë me u ndi kështu që po ligjerojmë diçka, po vërtet jemi në mesin e kolegëve. Do ta filloj kështu diskutimin, fola paraprakisht me panelistët I prezentoj Aurela, nuk u thash panelistët që nuk do të miremi vesh për pyetje cilat do t'ju bëj, nuk do të miremi vesh për mënyrën si do të rrjedh biseda, meqense është muhabet I lirë themi ashtu. Unë para një kohe pata lexuar një cop interviste të shkrimtarit dramaturgut Thomas Bernhard, I cili thoshte nuk e di pse duhet përkthyesit me përkthy, pse mos me shkrujt vetë. Domethënë ai ishte pak I frustruar me faktin që përkthyesi merr një vepër të gatshme dhe pastaj kinse e rishkruan, thotë pse të marrin diçka tjetër, pse të mos prodhojnë ata vetë diçka. E shprehte frustrimin më duket me humor, nuk besoj që ka pas me gjithë vend, ndoshta edhe ka pas. Dhe kështu do ta fillojmë diskutimin. Kështu shkojmë nga e majta në të djathtë dhe do të fillojmë me Sebastianin dhe pyetja pra shumë e vështirë është pse me përkthy nëse mundesh me shkruajt vetë në gjuhën tënde. Po faleminderit shumë pak çështje provokativ e cila më rikujton që në shekullin 16 ka mbretëruar një shprehje italiane që thoshte tradutore, traditore. Ishte koha ku të përkthesh ishte barabartë me të tradhtosh. Edhe Joachim du Bellay, poeti francez Joachim du Bellay e kishte marrë përsëri këtë shprehje në esen e tij mbi mbrojtjen e gjuhës frange. Domethënë ishte koha kur ishin do kombe që kanë menduar që mbisudonin botën e që vetëm gjuha e tyre duhet me mbisudu në botë. Në farë mënyre, kjo ka vazhduar edhe me perandorin osmane. Perandorin osmane, për shembull, kanë pas shumë frikë prej përkthyesve. Përgjithsisht, se këta vetëm turqishin dishin dhe nuk mund të kuptojshin taman përkthyesit. Domethënë, kemi kalu një kohë tjetër, sigurisht, globalizmi ka detyruar natyrisht vjen njohja e njëri tjetrit përmes gjuhëve, kështu që u imponu rëndësia e përkthyesit në letërsi. Vetëm se sot mendoj se roli e përkthyesit në letërsi po bëhet edhe më shumë I rëndësishme për dy arsye, sepse faktikisht revolucioni digjital ka prodhuar dy dukuri se pasmeje. E para është vetë përkthyesi nganjëherë që e bën promovim më shumë se sa shtëpia vërtuese për përkthimet, sepse rrjetet sociale kështu bën. Nganjëherë përkthyesit janë më të njohur se sa shtëpi vërtuese ose zakonisht shkrimtari vetë ai merret me promovimin e librit vetë, kështu që edhe përkthyesi edhe shkrimtari janë të angazhuar në promovimin e përkthimeve. Edhe shtëpi vërtuese ndoshta nuk e kanë parasysh këtë punë, po është e vërtetë, është një. Ndërsa e dyta më duket më e rrezikshme për mua është dukuria e inteligjencës artificiale, debati I ChatGPT tash që ka pushtuar botën,
na detyron ne si përkthyesët ta vlerësojmë më shumë punën tonë, sepse rrezikohet një ditë që e vërteta e jo e vërteta të përzihen, kjo mbrojtja e të drejtave të autorëve, të artistëve nuk mbrohen më për shkak të evoluimit të inteligjencës artificiale. Prandaj mendoj se po përkthyeset u shkruajnë edhe ka rëndësi që të merret parasysh kjo punë. Besoj që në kohën që ka nisur procesi i përkthimit, nuk kam njohuri të thella në këtë fushë. Ishin vetë shkrimtarët ata që ishin dhe përkthyes, domethënë profesioni i përkthyesit nuk ishte një profesion i veçantë, kështu që në këtë rast janë vetë shkrimtarët që tradhtuan shkrimtarët. Në rastin e gjuhëve të mëdha dhe letërsive të mëdha, roli i përkthyesit është i domosdoshëm, se imagjinoni nëse nuk do ekzistonin përkthyesit, gjithë veprat më të rëndësishme të njerëzimit, qoftë nga greqishtja e vjetër, nga latinishtja, nga frëngjishtja, nga anglishtja më vonë, nga rusishtja, nuk do ekzistonte kjo botë, kjo letërsi që njohim sot. Në rastin e letërsive më të vogla është një pyetje shumë interesante, sepse në rastin e përkthimit për shembull të letërsisë shqipe në gjuhë të tjera, sa interesuar është lexuesi, sidomos lexuesi i letërsive të rëndësishme, që të tregoj vëmendje ndaj shkrimtarëve shqiptar apo shkrimtarëve të vendeve më të vogla. Dhe ndaj në këtë rast roli i përkthyesit është në një farë mënyrë janë diplomatët e letërsisë, dhe përkthyesi nuk janë vetëm përkthyesi letrar, është përkthyesi përfshin dhe teatrin, përfshin dhe kinematografinë, dhe imagjinoni nëse nuk do ekzistonin përkthyes, se si nuk do kishim këtë fshat global në thonjza. Çfarë mund të shtoja tjetër? Për shembull, desha thoja që dhe përkthyesit janë dhe krijues, por për një farë arsye, qoftë sepse janë kushtuar fillimisht përkthimit dhe kjo u ka marrë shumë energji dhe u shbër dhe fort zakoni, kështu që kërshtojnë më pak rëndësi krijimtarisë së vet, apo kanë frikë apo pasiguri që të përballen edhe si krijues, përveç se si përkthyes. Kështu që është një farë zgjedhje dhe është e vështirë që t'jesh në të njëjtën kohë në kuptimin sesior edhe përkthyes edhe shkrimtar po aq produktiv. Dhe në shumë raste përkthyesve apo shkrimtarëve duhet të bëjnë një zgjedhje të jenë më shumë përkthyes apo të jenë më shumë shkrimtar, të kombinojnë që të dyja, është në varësi të rrethanave. Faleminderit. Faleminderit shumë, besoj që tregat një temë interesante kur e përmendet këtë ngërshëtim ndërturje ndërmjet përkthyesit e krijuesit, po do të vazhdojmë ndoshta ta prekim këtë temë, duhet prapë të fokusohemi pse të përkthejmë kur mund të shkruajmë vetë. Eleana është modeste sepse ne dëgjuam broma, ajo është dhe krijuese, po nuk ka këtë, kështu që po e them unë, sepse ndoshta si përkthyesja ndihet më e fortë dhe më e fuqishme, më komode. Dua t'ju them diçka, po kam haruar se çfarë. Në fakt, të nuk e them unë, këtë e thot Dejan Dukovski, është një dramaturg i Maqedonisë Veriut, cilin sapo e kam përkthyer në Shqip, një dramë e cila quhet Bure Barut, Fuçi Baruti, dhe ka shkruar në vitin 1995, vazhdon të jetë në teatrin e rajonit, ka patur një premierë dhe tani sa afërmi në nish. Pra, pse përkthej? Përkthej sepse jemi kaq afër me kulturat tona dhe është e pamundur që t'i njohim nga afër. E quaj veten si një kufitar i cili merr një plaç kulture edhe kalon kufirin dhe çon drejt një vendi tjetër. Dhe është mision shumë i vështirë, është mision deri diku i pamundur, sidomos për përkthyesit e Ballkanit, e gjuhëve ballkanike. Kemi një problem shumë të madh me përkthyesit e këtyre gjuhëve, i kemi në minoritet, kemi në pakic, nuk ka më dëshirë për përkthyer, të gjitha universitetet e kanë në mungesë lëndën e përkthimit. Megjithatë, ne vazhdojmë punën tonë pikërisht për këtë që thash shumë pak më parë,
sepse duke u nisur nga përkthimi, unë kam i shumë të mirë sot. Këtu kam poetin e Maqedonisë Veriut Nikola Maciro, i cili tashmë nuk është vetëm thjesht autor, por është bërë dhe miku im, kështu që nëpërmjet përkthimit, natyrisht që njohim kulturën e tjetrit, njohim se çfarë ndodh te këto kufit tanë, të cilët i kemi patur kufit të mbyllur, kështu që e kemi edhe për detyrë që t'i zhvendosim kufit, të paktën nëpërmjet letërsisë dhe kulturës. Hello, I'll speak in English. It's really hard speaking in that very kind of a generic kind of sense, you know, why translation is like obvious, you know. I remember one documentary on Jacques Derrida when he was asked like to contemplate or reflect on love and like how it, and he asked these journalists, what do you think, you know, I should now kind of talk about love. Similarly, you know, it's kind of equally difficult to talk about why or importance of translation, but this kind of a more specific question, why we would translate if we could write, you know, so I do write, you know, not very maybe often or successfully or whatever, but I see myself as creator or as a poet. And I mainly actually over the last 10-15 years I was kind of involved in translation for this particular kind of a community and for this particular event because my very good friend Sasha Illich, who introduced me into this kind of a tribe of rebels and kind of free souls, invited me to translate some of authors' writing in Serbian, Croatian, Bosnian and so on into English, and through that work I got to know both the authors and this, as I said, very important community that is building bridges among other ways by joining us all in the same place, but also by translating work into English, which unfortunately did become like a global language. So speaking now English doesn't feel as any kind of special, like it's almost like implied we should all kind of understand each other when we speak English. Talking about translation in more personal sense is that when I only started getting interested for literature, I was like 15 or 16. I was reading poetry of Yehuda Amichai, who was like writing in German, you know, he's a Jewish writer, but writing in German because he was raised in Germany, and then it was translated into Serbo-Croatian. And I was just thinking, my God, if it wasn't translated, he was the most important poet for me for like ages. And I was thinking back then, you know, being a 15-year-old, you know, what would happen if I never discovered this kind of a person who influenced and affected me on so many levels at that age, you know, if it wasn't for this translate, Rasha Livada translated him from English into Serbo-Croatian. And then also another author which was of Albanian origin, Ernesto Savato, who was writing actually in Spanish, based in Buenos Aires. So when I first read his tiny novel Tunnel, and then Abaddon, the Angel of Destruction and other works, I was again kind of inspired actually to learn Spanish in order to maybe one day read Salvatore in original, but immensely grateful for the work of Silvia Monros, I think, translated him from Spanish into Serbo-Croatian. So I actually, by translating other people's work, kind of paying tribute to all the translators, you know, in this T.S. Eliot kind of a fashion, we all standing on the shoulders of a giants of the people who enable us to do certain work. So this is all, I see it as a kind of a line of, like an ancestry line that I feel that I belong much more than to my ethnic group or whatever other kind of lines of alienation that we are kind of placing by different borders. So I feel way more comfortable in a tribe of poets and artists and anarchists and kind of translators than I feel among fellow Serbs or whatever they're called now. So yeah, that's what I can say. Great. Yeah. Yes, Zuzana, please. Lutem. Po të kthejmë të pranari, unë mendoj se shkrimtari nuk mund të zëvendësoje, nuk mund të zëvendësoj përkthyesin. Janë profesione krejtë ndryshme. Dhe se unë nuk shkruaj sepse mendoj se në gjuhën gjermane ka shkrimtar shumë më të mirë se sa
unë do të isha, ashtu që një kurse lexuesit me vetracime, po përkthej nga kur është jam e duket. Edhe nga dëshira që afroj autoret shqiptar, të afroj autoret shqiptar lexuesve gjerman. Të din, çfarë mrekulli ka këtu në letërsin shqipfolse. Për mua, përkthimi është pak edhe avanture, duhet ta them. Gjithmonë është diçka e re, sfida e re, kështu provoj fuqinë time krijuese. Domethënë e bëj edhe pak për mua vet. Dhe për përkthyes sa e varfër do të ishte kultura në Gjermani, mendoj. Nuk mjafton. Të shkruan të gjithë vetëm gjermanisht. Dhe nuk do të njoheshin edhe me shkrimtar të tjerë. Ndoshta këto do të ishin arsyet për mua. Faleminderit shumë. Mora shumë përgjigje edhe i përmendëm disa dilema të cilat zakonisht paraqiten në këtë diskutim në këto debate për përkthimin, për përkthyesin jonë. Mos them janë tema të shterura, po është diçka që gjithmonë paraqitet dhe natyrisht si në çdo temi kështu shkencë humane ose në art ose në letërsi gjithmonë janë pyetje pa përgjigje eksakte dhe ndoshta kjo edhe bën atë i jep hieshi, domethënë përgjithësi edhe artit të krijimtari. Sebastien i përmendi punën e tradhtarit. Zuzana tha që profesionet ndryshojnë, sepse ne nuk shkruajmë, derisa unë mendoj që përkthimi është shkrim, sepse duhet ta shkruash përkthimin. Edhe ne duke besuar në mos ekzistimin e ekuivalencës 100% që ndërmjet një fjale dhe një fjale tjetër, apo faktit që një fjalë kur nuk mund të përkthehet në një fjalë tjetër, sepse gjithmonë është rishkrim, nuk ka ekuivalencë 100% që unë mendoj që në thelbin e vet përkthyesi shkruan. Përkthyesi është shkrimtar, sepse shkruan në gjuhën e vet diçka që ka lexuar, edhe që ka interpretuar në gjuhën tjetër, është shkrim në thelbin e vet, vetëm pyetja ose dilema është pse nuk është e jona, pse nuk është originalitet, po si të shqetjet, unë po them me qenë se e kemi marrë guximin me përkthy, pyetja e radhës është çish po flejmë natën, domethënë, çish po përballemi me brejtjen e ndërgjegjes, çka i kemi bërë shkrimtarit, çka i kemi bërë originalin, nëse ne jemi përballë me diçka kolosale, sepse kemi përballë, përkthyesit letrar zakonisht e zgjidhin vet autorin që do ta përkthejnë, nuk kanë fort bashkëpunim me shpirtbutuese, sidomos në rajonin tonë, ne lexojmë diçka të mrekullueshme, diçka të hatashme, vendosim ta përkthejmë dhe pastaj fillon negociata me shpirtbutuese, po si flejmë ne natën për faktin që kemi cungu atë mrekulli artistike. Kjo është pyetja ime. Çish po flejmë natën? How do we sleep at night? Po mendoj për vete, po flejmë e hatën. Krejt varet mendoj edhe nga për tradhtin e kam tepruar me tradhtin. Sepse nuk bëhet përkthimi pa marrëdhënien e afërt me shkrimtarin. Duhet ta gjesh një gjuhën tamam për të marrëvesh me shkrimtarin, me autorin, me siguri që ai kupton çka je duke shkruar. Domethënë, për të fjetur rehat, unë mendoj se duhet të jesh autokritik vazhdimisht kur përkthen. Kur e ke një dyshim edhe më të vogël, patjetër këtë dyshim duhet ta shpërndash me autorin. Kur është gjallë? Kur është gjallë, po tani jam marrë vetëm me gjallë. Po mire ke. Kështu që, po, aty po mos ka dilema lidhur me këtë punë, më shumë është me shpjegotuse, sepse kjo është një tjetër punë. Me shpjegotuse është një lodhje e bara i bie shpesher te përkthyesi, jo te autori. Autori të beson ti si përkthyes me gjetë shtëpinë botuse, me u marrë me të, me negociu me të për kur shpjegotuesi kërkon me bërë korrigjime e të tjera. Do thënë është një lodhje tjetër, është një punë shtesë. Po sa për pyetjen, nuk kam të lashe.
koment I shkurt për Arjen Lekës, tha gjithë kriminal ta flenë qeta. E vërtet është, saktë janë. Po përqen kjo, po e pagoj. Let's just translate the question into English, please. Përveç Macbethit, Arjan. No, it was not a question, it was a comment actually made by Arjan. He said all the criminals, they sleep well at night. All criminals sleep Po well. pres dënimin, brata. E saktë me vend kjo, a vazhdojmë kështu prapë me rend, ju lutemi një. Si fleni natën pas krimit që I keni bërë? Edhe unë shumë mirë flet. Nga dje në përgjithësi e kam si zakon që sa më shumë stres dhe angth të kem, aq më shumë flet. Unë kam përkthyer edhe shkrimtar si shumica, kam përkthyer edhe shkrimtar të gjallë, dhe shkrimtar të vdekur. Shkrimtar për shembull si Jani Sericos, ishte një sfidë deri diku kur përktheva në shqip poezitë e tij erotike, sepse fjalori erotik I shqipes nuk përkonte në gjitha rastet me fjalorin erotik të keqishtes. Dhe më duhej ose ta varfëroja fjalën, ose ta përforcoja që të gjeja një formulë të ndërmjetme. Por me keqja ishte se redaktoria ime nuk ishte mundësi ta krahasonte me origjinalin, krahasonte me italishten. Dhe nuk është as pak një zgjidhje, sepse ka fjalë, domethënë kur ti krahason me një gjuhë të ndërmjetme, ajo të jep një ide të përgjithshme e stilësisë së përkthimit dhe fjalë që kanë një vështirësi të caktuar. Por për shembull redaktoria ime në këtë rast këmbguli një ditë të tërë përse ti fjalën idhoni që është në greqisht e përktheve epsh në shqip dhe italiani e ka përkthyer piacere. Dhe më duhet bëja një luftë të jashtëzakonshme për t'i treguar që piacere nuk është e njëjta gjë, por unë nuk kam se jap llogari për punën e përkthyesit italian, unë jap llogari për punën time. Dhe dua të them që në këtë rast përkthyesi kalon nga shumë filtra, kalon nga redaktori, kalon nga shtëpia botuese, është një proces shumë I ndërlikuar. Dhe në rastet kur përkthyesi ka bërë një punë të mirë, shtëpia botuese nuk është gjithmonë në gjendje ta vlerësojë, sidomos kur nuk ka dikush që të njohë origjinalin, kurse në rastin e shkrimtarëve të gjallë, siç është Jazra, të cilën e kam përkthyer në shqip. Jazra nuk është në gjendje vetë që të konsultohet me përkthimin tim në shqip, por duke qenë se I kam dhënë kohën e dur, besoj është shumë e rëndësishme që një përkthyes mos të ketë afate shumë të shkurtra kohore, sepse gjithmonë ka shumë firo përkthimi. Dhe duke pasur një kohë të konsiderueshme, ai ka mundësi që të rikthehet me një sy më të ftohtë her pas here, dhe tash gjithmonë kur botohet t'i gjen diçka që mund të ketë shpëtuar gjatë procesit të përkthimit, por që nuk bie dakord me Arianin që thotë për përkthyesit që janë kriminal. Nuk e thashtu. Nuk e thashtu, jo, nuk e thashtu. E gasmoj, do ta mbroj Arianin sepse nuk e thashtu. Gjithë kriminalët flen qet. Për kriminalet ishte, jo për përkthyesit. Po dhe ne për krimin e përkthimit po flasim tani. Mua më duket që Sebastiani tha që flet qet sepse e ka luksin, nëse bën them ashtu, e ka luksin e punës me shkrimtarët e gjallë. Sepse autori I gjallë do t'ja jap një pëlqim, autori I gjallë do t'i thot ke bërë pur të mirë. Edhe besoj që Sebastiani edhe unë, si dikush që përkthen të gjallët, do të konsultohemi në proces me përkthyesin, sepse neve mbandejna duket që një bare madhe po na hiqet. Sepse autori I gjallë do ta rishkruaj veprën në gjuhën shqipe, në gjuhën cilën ne po përkthejmë, dhe kjo na jep neve atë rehatije dhe gjumë të rehatshme. Pyetja është më shumë për ta shkrimtarë me cilët ne nuk mund të komunikojmë, pra me shkrimtarët të vdekur, ku ne vendosim, sepse natyrisht përkthimi akti I kthimit të një fjale në një fjalë tjetër, ose një vepër në një gjuhë tjetër, është arbitrar, gjithsesi si çdo krimtari tjetër, artistike, letrare. Prandaj është pyetja, natyrisht ne e dim që është një punë e vështirë, është një proces I vështirë, po hasim në një vepër të madhe, po pra pyetja, do të vazhdojmë me këtë pyetje edhe me këtë pjesën time të djathtë, është si dorëzohemi, si themi kjo është më e mira që unë kam mundur të bëj.
Si që thatë edhe juve dhe të tjerët tonë panel, jetojmë sot në një botë globale dhe të videsh nga ajo që ti ke përkthyer është pak e vështirë. Kemi Google Translate, kemi gjithë to metodat e tjera elektronike, digjitale. Dhe mendoj duke u kthyer pak më përpara në përkthyesit që ishin para viteve 90, flas gjithmonë për Shqipërinë, realitetin në cilin unë kam lindur, kam jetuar dhe vazhdoj të jetoj. Dhe mendoj që ata ishin, me gjithmonë kemi thënë, janë përkthyesit më të mirë të mundshëm vitet përpara. Në fakt nuk kemi bërë asnjë krahasim. Dhe vetëm një javë përpara në Shqipëri erdhën mysafir nga teatri i Manastirit me veprën Arturo Ui, e cila ishte nga një regjisor i njohur në Shqipëri dhe Maqedoni, si Qerim Riani, por kjo nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është që ata flisnin në gjuhën maqedonase dhe përkthimi ishte në shqip. Dhe unë si përkthyese vura re që përkthyesi shqiptar, Robert Schwartz, nga përkthyesit më të mirë të gjeneratës tonë në Shqipëri, ishte i njëjtë me përkthimin që ishte bërë nga gjermanishtja në maqedonisht, sepse unë përkthej nga maqedonishtja dhe mund ta bëja dallimin, dhe ishte i njëjtë me përkthimin që është bërë nga gjermanisht në shqip. Çfarë dua të them që janë me siguri dy breza që nuk janë takuar kur, janë dy përkthyes që s'janë takuar kur njëri me tjetrin, dhe kanë qëndruar besnik tekstit të autorit. Pra, në një përkthim, unë jam gjithmonë me idenë nuk duhet shqipëruar, nuk duhet shtuar nga vetja, përkthyesi është, që tash pak më para i kufitari që vendos kufit e tij dhe to kufi i ka vendosur autorit, të duhet vetëm të zbatosh, në një farë forme, natyrisht që gjesh fjalët, frazeologjitë, sinonimet, sepse janë të vështira të gjitha. Dhe një lehtësi shumë e madhe, flas gjithmonë për punën time, është njëkohësisht ja po shikoj tani Lucim Hazirin, i cili është një shqip folës duke jetuar në Maqedoninë e Veriut, që do të thotë, momentin që unë përkthej nga maqedonishtja në shqip, kam përsëri një komunitet në Maqedoninë e Veriut që do ma japin vlerësimin, nëse përkthimi është i mirë apo jo. Pra bëhet një lloj krahasimi. Flas gjithmonë për lexuesin. Kurse organizata apo shoqata apo për shembull flas për rrjetin Traduki, që është njëkohësisht një rrjet shumë i rëndësishëm, gjithashtu kalon në një filtr. Pra përkthyesi është gjithmonë në dilemë, natyrisht që deri në fund unë përshikoj përkthimet e mia të para në 2010, nuk është jam shumë e kënaqur, natyrisht them që mund ta kisha bërë më mirë këtë punë, por me kalimin e viteve fiton eksperiencën, fiton njerëzit të cilët të mbështesin, të vlerësojnë apo të sugjerojnë për gjithçka që ti bën. Kështu që jemi në luftë gjithmonë me deadline, siç e tham pak më përpara, kjo është puna e një përkthyesi, i cili deri në fund, pastaj dhe kontakti me autorin, dhe unë kam përkthyer gjithmonë me autorë të cilët janë kontemporan, bashkëkohor. Do të thotë diçka tjetër që në një përkthim nuk është e rëndësishme vetëm të përkthesh, por njëkohësisht të kuptosh edhe kulturën nga e cila ti po përkthen. I rikthehem këtu Georgi Gospodinov, kam përkthyer fizikën e trishtimit, dhe shumë e lehtë për një realitet shqiptar në cilën kam jetuar për ta përkthyer. Ndërkohë që përkthyesja e tij në anglisht Rodel thotë gjithmonë që ka patur kaq shumë vështirësi sepse nuk e njoh atë realitet, nuk e di çfarë është socializmi, nuk e di çfarë kanë kaluar njerëzit që kanë jetuar. Kështu që të qenit Ballkanas ndoshta na bën më të afërt njëri me tjetrin, na bën më të mundur edhe ndoshta pak më të lehtë edhe përkthimin për të kuptuar realitetet kulturore të njëri tjetrit. Mendoj unë. Good that you mentioned Gospodinov, meaning natural novel, or I don't know, prirodni roman, another of the favorites. When we are talking about how we sleep at night, it depends on many factors, not only how well we did the translation job, but the question is about the work. I did understand that. Yeah. Not about the various It was a factors. literal meaning. It wasn't actually symbolic. It wasn't deeper level. We'll focus on what you did. We are focusing on the crime that you've committed. Well, crime that I committed, I did many crimes committed there. But it's also what we have to introduce is kind of a neoliberal kind of cannibal capitalism in which we live. Which involves like sometimes completely atrocious deadlines, so if you get the deadline, like in 7 days you need to do that, meaning how well you can do the job, so we should not kind of ignore the constraints that are linked to this job as well. And it's also for me, it really depends on whether I really feel the work in terms of like, do I really like the work,
or I don't like the work. Very often I get the work that I really don't like, or the sentences that I would definitely, as a creator, as a writer myself, I would change, but I cannot. Like, and I get frustrated, like, what did you even mean by that sentence? You know, it's not articulated properly, like, which kind of message you're getting across? Where is the feeling that you want to say? Like, not actually. So when the writer is not conveying the message, you know, in a way that I would as a creator, you know, I'm in this dilemma, how much I can intervene. And of course, yeah, I need to place kind of boundaries, you know, in a way that I cannot change the text, you know. If the author could not get his message in a way that was for me kind of plausible or kind of meaningful, I will keep it that way in a translation. When I translate really good work, I'm so kind of stimulated and inspired, and I think if I'm inspired by the work, I think that my translation is good, you know, because I'm kind of I'm both kind of stimulated as a reader, therefore it affects my role as a translator and a kind of active participant in co-creating this new work, because it is always a co-creation, meaning translation is always co-creation. Another layer there is, for example, I was just talking with Faruk during breakfast, and we were talking about his Under Pressure, which was, in English, translation. We were talking about how, for my sense of English, which is kind of rooted in British English, you know, it was too Americanized version, because Mirza is kind of more close to kind of US English. So there are these kind of changes I would make as a translator to someone else's work, you know. So I see a crime committed by someone else. And the last bit with, for example, Milo Jivanović's last work, I think for this edition of Polip, which was Pristina by Night, there were so many references. It was really intertextual kind of a piece, you know, with so many references to Azra lyrics, you know, to other lyrics, and I was, because he's a living author, we were kind of in email communication, and I would say, how many, shall I put footnotes, how far should I go, how far I should explain, you know, what, because if someone age 20 is reading this kind of a piece, you know, there is no way that they can kind of grasp all the references that are kind of peppered in a text, and he said, no, just leave it, because if we go into footnotes, there will be more footnotes than actually text. And there is another dilemma which you have as a translator, you know, how to, you know, you recognize this layer in this kind of a palimpsest way. You can see like an X-ray deep into the text, you know, but shall I kind of trust the reader? I always trust the reader, you know, and I trust the curiosity of a reader, because if something feels as a kind of invitation, go deeper, inquire into this direction, what I'm actually telling you by this long travel into the night is Selana, and what I'm actually inviting you to explore further. So I think then as a translator we have to restrict ourselves in over-explaining, because we are then reducing the reader's experience by over-explaining, like spoon-feeding them with like, the author meant this, or the author meant that, you know, so... Taking a patronizing role. So that's what I'm, very often my sleepless night, I'm like, have I over-explained? Maybe I should kind of stop myself there. But then, for example, in this case, Milos and myself decided absolutely to avoid any referencing, any kind of footnotes, and to trust the reader and say, go and explore if you are kind of inspired by the text. If you're not, you will kind of stay on that kind of a level of kind of a literal meaning of all these lines. Can I just... I have to pass it on. No. I just want to add something, because actually that's what we also do when we read the thing that we will be translating. I mean, we do the same thing. We okay, I'll do it in English so that you don't have to, because we also kind of deconstruct that which we read and then reconstruct it in another language. So I think also the reader should be doing the same thing, and should be going around looking for that deeper meaning. Exactly. So I mean, you shouldn't take that stance of looking higher ground, looking at the reader from some above.
Like a superior reader. Yeah, like a superior. Yeah, Yeah, like exactly. translator is a superior reader and then inferiorizing kind Exactly. of a... Exactly. Zuzana, si fleti natën pas këtyre krimeve. Se na e la Ariani punën e krimit. Pa tjetër. Ndërgjegja ime është e pastër. Por fizikisht varet sa orë kam përkthyer në ditë dhe a kam përkthyer deri vonë dhe në atë rast përkthej edhe në gjumë. Domethënë përkthimi vazhdon. Nuk mund të pushoj dhe kjo është vuajtja e madhe sepse shpesh në gjumë kam ide të më të mira. Dhe pastaj zgjohen në mëngjes. Ata zhduken. Jeton vazhdimisht. Ndoshta do të kisha folur edhe për një filtër tjetër. Me qenë se këtu rafera për filtrat e ndryshme. Kam bërë një përvojë interesante. Kam botuar poezit nga një poet në për revistat e ndryshme gjatë shumë viteve dhe pastaj i përgatita për një botim në liber. Domethënë, i rimblodha, i rilexova dhe me frikë i lexova sepse po thuaj se të gjitha tani do t'i kisha përkthyer ndryshe. Domethënë për botim. Edhe i ndryshova, i ripërkthova. Unë mendova se, do t'i rilexoj shpejt, do t'ja dërgoj botuesit, por jo. Ishte puna shumë e lotshme, edhe përvoja personale shumë interesante, se jo vetëm autorët zhvillohen gjatë jetës së tyre, por edhe përkthyesit. Tani, nuk e di, a zhvillohem, a ndryshohem për të mirë, por jam tani një fazë tjetër të jetës dhe ndoshta gjuha ime ndryshohet, shija ime ka më shumë përvojë, horizonti imi u ndryshua. Domethënë, çfarë dua të them është se përkthimi kur nuk përfundon. Ta jap fjallën, me njëherë vetëm duhet të ndërlidhe me diçka që e tha Zuzana edhe është diçka me cilën ne gjithmonë themi ashtu përballemi, e përmendi edhe Milena punën që kthehemi te veprat tona të mëparshme, të përkthimeve tona të mëparshme dhe pak kështu na vjen keq për krimin që kemi bërë dhe mendoj që konsideroj që kjo është diçka e natyrshme, është diçka që secilit përkthyes duhet ta ketë sepse është një argument, një dëshmi sepse ne jemi pjekur profesionalisht, jemi pjekur si njerëz, kemi zgjeruar këndvështrimin ton, por besoj që kjo nuk është diçka që i ndodh vetëm përkthyesve, por shpresoj që është diçka që i ndodh edhe krijuesve të tjerë. Po shpresoj që një dramaturg i cili e ke përjetone? Jo, po një poet, i cili se tash po them një poet, edhe një poet i cili kthej një poezi që ka shkruar para 15 vitësh, duhet të jetë shumë i fortë ta kuptoj dhe ta pranoj se ai e ka dhënë atë në një relacion kohë-hapësirë. Ai ka qenë i tillë para 15 vitësh dhe tani nuk do ta gjykoj veten e para 15 viteve. Si gjysh ne, si përkthyes duhet të mësohemi të mos e gjykojmë veten tonë të para 15 viteve me një mënyrë se si ne i kemi shikuar gjërat, po flasim për një pjekuri shumë të madhe intelektuale për të qenë në gjendje të mos e paragjykosh veten tënde dhe krimin që e ki kryer para 15 viteve. Po flasim kjo vlen edhe për përkthyesin, për zgjedhjen që e ka bë, për një krijues, për zgjedhjen që e ka bë para 15 viteve. Thjesht duhet të pajtohesh me faktin se ti ke qenë diçka tjetër në relacion kohë-hapësirë dhe konsideroj që edhe në krijimtarinë artistike ti duhet të heqësh dorë në një moment. Duhet ta lëshosh produktin nga dorë, duhet të thuash kaç është kjo në relacionin kohë-hapësirë dhe vazhdojmë tutje sepse përndryshe do të jetë një krijimtari e vazhdueshme pa produkt. Do të jetë diçka e pafundme, diçka që asnjëherë nuk do të mbarojë dhe kur nuk do ta
do t'ja japim publikut, do të themi unë munde më mirë, derisa të vdesim natyrisht dhe pastaj të mos prodhojmë asgjë. Do të thotë, ne duhet në një moment të relacionit ku hapësirë të dorëzohemi, do të themi kaq është kjo nga unë në këtë moment. Dhe kjo na ndodh edhe neve si përkthyes në momentin kur e bëjmë një zgjedhje. Kur themi ky është sinonimi tash për këtë kohë dhe hapësirë dhe unë vazhdoj tutje, sepse përndryshe kur nuk do ta kryejmë punën tonë. Eleana, deshte të shtosh diçka? Unë vetëm diçka shumë të vogël, s'dua të monopolizoj bisedën. Me që kemi Arianin këtu, kur më tha të përkthej një kapitull nga libri i tij në kërkesë të mësuar, më tha, ky është kapitulli i lehtë, më tha mua për ty. Të shikosh. Dhe ai ishte kapitulli më i ndërlikuar për mua, sepse fjala pushk, të cilës Ariani jepte një përshkrim shumë erotik në shqip, në greqisht është gjinia asnjanse. As femërore, as mashkullore, kështu që më fal Arian, sado që u përpoqja të isha besnike, nuk e arrita të isha kaq erotike dhe në greqisht. E po u qetësova, unë doli kriminalja. Më duket që doli kriminali. Unë po shtrojmë shumë pyetje, shumë dilema me cilat vazhdimisht ne si krijues, si përkthyes po përballemi. Unë kisha pas dëshirë me i dhënë edhe pak hapësinë publikut, nëse në ndërkohë ka ndonjë pyetje ose ndonjë koment dhe po, a mundet Aurela, mundesh me ndihmu me mikrofon? Që këtu e kemi, edhe Ariani. Unë zbatoj dëshirën e jetonit për pas pyetje, ripindem jetonit për pas një pyetje. Pas komentit. Patjetër, kam një pyetje. Në fakt nuk është pyetje, me qenë se po them ajo metafora ime anemike e krimit, shkon bashkë me krimin, pra ka krim dhe krim. Ti nuk mundesh të lindësh pa lënë gjurmët e lindjes. Kështu që shpresoj që t'jetë mirë kuptu dhe jo t'jetë keq kuptu. Disa herë kam bërë dhe unë gomarllëkun e të përkthyerit, po jo vetëm. Edhe kur bën gomarllëqe, siç është përkthimi, fillon nga më të lartët dhe unë kam përkthyer novelistët italian, që është ka fshat që këtu më ka ngel, Levi e din fort mirë se si të ngelin novelistët italian në fyt. Pajtohem midis pafundësi shkollave si të përkthejmë, si duhet të përkthejmë. Pajtohem me mendimin e fundit zotit Ondozi, që thot deri dikur ne duhet ta lëshojmë veprën ose botuesi ose autori duhet na rrëmbej, sepse ndryshe do kishim një hapësirë krejtësisht boshe pa veprën, qofse nuk do i thoshim një ditë çmos këtij krimi, por gjithashtu mbase për shkak të gabimit tim në formim muzikor, pajtohem dhe mendimin e Milenës që derisa autori na jep një grup notash, pra na ka dhënë 12 nota, mirë do t'ishte të rinim në kufit e 12-s, duke i shtuar vlerë në një note në interpretim. Këtu s'do të them që përkthyesi është interpretues, përkthyesi është gjithashtu krijues në një gjuhë tjetër. Por jo ta tejkalojmë autorin, qoftë ato janë 12 nota, njerëz notën e mund t'i japim një vlerë pak më të madhe në interpretim, pra ata që din kohët muzikore mundet i kuptojnë që kur i shton një gjysmë vlere, i ke shtuar jetë asaj note. Kështu që do t'isha që përkthyesit le të mbeten në këto, është fat i madh kur përkthyesi dhe autori komunikojnë në të gjallë. Në të vdekur është barë e rëndë sepse duhet i marrësh vetë vendimet e rënda. Primoja na kujtoi Macbethin, Macbethi për fat të mirë nuk ishte përkthyes, ai vrau gjumin e vet bashkë me tjerët, por un kam pas fatin e madh, kem deri tani përkthyes me cilët kam komunikuar shumë mirë. Për pyetjeve të tyre kam kuptuar gabimet e mia, pra edhe në origjinal u kam bërë thas me gabime, por kanë qenë kështu thas prej reje, i kam mbajtur në kurriz lehtë, kanë qenë me vëllim të madh, po me peshë të lehtë. Jam i gatshëm t'i përgjigjem borxheve që kam unë ju. Si kretë ndje që Eleana me kam fut në këtë kurthin e dy gjinis, se nuk e dija që pushka që vret mund t'ishte a gjinore, mund t'ishte as femër as mashkull,
Në Shqip është femrore dhe vret shumë mirë. Po. Faleminderit. Faleminderit. Pa pyetje, s'kisha pyetje. Faleminderit shumë. Ka pyetje këtu përpara më duket. Jo, nuk kam pyetje, deshta me thonë një dy fjalë në lidhje me përkthimet. Ajo që noll në letërsi, noll edhe me përkthimet, pra edhe letërsia, edhe përkthimet, po flas për në botën tonë shqiptare, jo shqiptare, por në botën tonë shqiptare. Përkthimet dhe letërsia ecin kam zbath. Kur them ecin kam zbath, kam parasysh se nuk i kanë këpucët, dhe këpucët janë kritika. Ne kemi përkthyes shumë të mëdhej, shumë të famshëm, ndoshta kaq të famshëm sa edhe nuk janë vërtet, sepse ne jemi mësuar me i vra shkrimtarët duke ja nërëll kokën të tavani. Dajtën gjanë kemi ba edhe tek përkthysit. E kam fjallën për shembull për Fanolin, i cili në një kohë bukur guximtare qohet edhe sfidon Shqipen edhe sfidon edhe veten duke përkthy Shakespeare-in. Kuptohet që ai disa realizime i ka absolute, por Fanoli na duket sikur nuk e ka njoft mirë gjuhën shqipe. Kur e thash këtë fjalë, u skandalizon në dy vet, du me skandalizu edhe njerëz tjerë, edhe në Kosovë. Sepse Fanoli nuk e njifte kanonin e lek Dukagjinit, përndryshe nuk do thoshte, moj gru, ti grua incestare dhe adultere. Pra këto dy fjalë që janë latinizma marrëna një cope, tek kanoni i lek Dukagjinit a i ka të thanëna me mish edhe me material shqip. Pra, për një kohë shumë gjatë, Shqipja nuk ka komuniku nër vetë, me vetën e saj. Për shkak të, po themin e pamundësive fizike, dhe ma vonë masani për shkak të standardit, pjesa ma e vjetër dhe pjesa ma produktive, ma e rahun, e gjuhë shqipe, gëgnjeshtja, hyni në eklips. Dhe u vendos ndaj saj një lloj apartheidi, i cili vazhdon deri në ditët tona. Unë mendoj se përkthyesit janë njerëzit që po punojnë ma mirë, ma bukur, edhe ma me produktivitet për përkthime. Ata janë në nevojat që ato neshin për ta krahasuar gjuhën shqipe me gjuhët e mëdha të kontinentit, me letërsitë e mëdha, me letërsitë që janë zhvilluar me një kontinuitet të lakmushëm, po themi, një kohë që ne kemi vetëm 150 vjet letërsi moderne, ti themi ne, të kohës sotme, ata po punojnë shumë mirë dhe e kanë hapë gjuhën. Përkthyesit janë tradhtarët e mëdhej të standardit. Dhe për këtë, unë do ju jepja një çmim për tradhti. Një çmim shumë të majmë për tradhti. Apo për mos. Edhe kritika që mungon, jo vetëm letërsi, po mungon edhe në botën e përkthimeve. Dhe ne ecim, e një gjova kolegët e mi, dhe ishte shumë e bukur, që ta shohësh se sa pemë e madhe është ba vetë vlerësimi. Është ba një pemë gjigande dhe thot, jam kështu këtë. Pra
Pra ne them që edhe për këtime e s'kam zbath. Nuk ka kush m'jam ledhë themrat edhe me thanë për dirë, se këtë. Pra, ne kemi përkthyes individualist shumë të mirë, kemi përkthime shumë të mira, nuk kemi shkollë përkthimit dhe nuk kemi kritik përkthime. Dhe kjo ne na ka bën të gjithëve të vetë mjaftueshëm dhe mrena kësaj dehjeje nga puna që bëjmë ne dhe nga vetë vlerësimi mund të ndodhen edhe ndonjë krim për atyre që thot Ariani se nuk e ka gabim Ariani. Më kam pa përkthime me vu grushtat në kokë. Edhe keqja e madhe është sepse përkthehen usulen mas viteve 90 usulen me përkthy autorët e mëdhenj. Mirë po tregu shqiptar është një treg shumë i vogël. E përktheu ai Baudelairein, njëri nuk e di se nuk i mahet mend as emri atij, kupton, dhe jam shumë i sigurt që kur ai libër, ai variant i parë i Baudelairit në Shqip, Baudelaire duhet jetë kthyer në varr për mës. Duhet jetë skandalizu. Dhe kalon edhe 20 vjet që përkthehej prapë Baudelairi, sepse tregu shqiptar është i vogël e thonë, pa dale, kanë përkthy. Po si është përkthy? Është ai, një Baudelaire në Shqip, është dhënë një variant. Pra, nuk shkojnë në botën e përkthimit punë kaq mirë sa ne ta quajmë veten as enjoy, por as keq sa ta quajmë kriminala. Ne duhet të lutemi Zotit, si thuhet tek Pater Noster, si thuhet art mërtnia jote, ne duhet të themi art kritika. Pa kritik, na punojmë vetëm sa shohim me sy. Pjesa tjetër, mbetet për të gjykuar një kohë tjetër, sikur se po gjykojnë fanolin e viteve 20. Faleminderit. Shumë i bukur, ju faleminderit shumë për këtë kontribut. Natyrisht kjo është krejt një temë e cila prek aktivitetin botues në pastaj Shqipëri, Kosovë, kështu me radhë, po e thatë edhe diçka shumë të rëndësishme që ka përkthyes individual, do të thotë në nivelin individual ka përkthyes të shkëlqyer, cilët po mbërin me mbijetu edhe me përkthy atë që vërtet i pëlqen dhe pa pasur ndonjë kufizim kohor, pa pasur ndonjë presion shumë të madh prej botuesit e kështu me radhë, dhe gjithmonë do të ekzistojnë ato shtëpi të vogla botuese apo ato ndërmarrje veprimtarisht botuese të cilët vërtet do të përkthejnë, do të angazhohen në aktivitetin botues duke përkthyer diçka që ka vlerë dhe duke e pas përkthimin e vlefshëm. Duhet ta përmendi kështu për shembull, në këtë rast qendrën ta lëvdoj pak për faktin që nxjerr botime, por pastaj edhe zgjedh përkthyes. Derisa besoj dhe të paragjykoj pak këtu, të them që shtëpia e madhe botuese do ta zgjedh përkthyesin i cili përkthen më së shpejti. Nëse atij i duhet një nobelist për t'ju përkthyer për 1 muaj gjysmë, nuk do të më angazhoj mu, sepse mu ndoshta më duhen 1 vjet e gjysmë. Ai s'ka leverdin nga unë. Pra duhet ta kuptojmë pak idenë komerciale të shtëpisë botuese. Faktin që shtëpia botuese nuk është kriju për me na bënë vender, po është kriju për me fitu lekun, kështu që në rregull është, duhet pajtohemi me atë fakt dhe të vazhdojmë tutje. Për fund, sepse jemi afër fundit, dua t'ju jap fjalën që të shtoni diçka dhe ta përmbyllim. A kemi një pyetje, më falni, shkojmë me pyetje. Thank you for the conversation. It's more like a comment. I will now speak as a translator because I see what colleagues, translators were talking about, and I completely agree when it's about finishing the translation, or at the moment of when you think it's finished, or even when the moment you think it's finished what you are writing. It's, maybe I will quote Paul Valéry that he says the poem as refers to the translation as well. It's never finished, it's just abandoned.
So it's a matter where you abandon. It's very important also in translating, and that's why I like also a metaphor of act of translating as an act of committing a crime, but also then I thought that, okay, in this case I become a killer because very often I return to the place of a crime. You know, it's just, as a reader we underline all the time the things that we think are important, but we underline them because we never return to them. They stay just there in the bookshelf, underlined, and maybe someone else will see. That's what I like about taking books from the library and see what people underline, made the comments. It also, the reader, in that way, the reader is both a writer and translator when it does. We don't have to forget the role of the reader. I'm happy that Derrida was here mentioned, Yehuda, Mikhail, these people. I enjoyed reading and also translating. This was an act of life when I said I have to do translation of Amihai before I did it, and I couldn't send him questions, of course. I was trying to make a spiritual seances to call his spirit to ask him some questions, but then I had luck to meet his daughter, the youngest daughter, and then on the level of symbol, she told me why so many stairs in his poems. He had a line, the stairs I climb up will bring me to heaven. And then she said, yes, because my father was a long time living in a basement. So the stairs they're not symbol in this poem, they're not a metaphor. And this is the beauty of translating other voice, because it's really kind of catching breathing the air with all the dust inside it. And when it's about translation, I think first what translator has to do is to feel the atmosphere, to feel the darkness, to feel the silence, to close the eyes. And this darkness, when you try to see where all these objects in the room are, try to turn off the light and to place them. Then you understand the structure of the room, then you understand more the text you're translating, and then you dive inside it. And the metaphor of translator as a bridge. This is cliché. It's not that I understood it better, because the translator is not just that connects two shores or two sides of the river, but the point is that the translator, as a bridge, lets the river flow. Sure, that's nice. That's very good conclusion. That's a good conclusion. That's very nice. End up with it. It's a beautiful wrap up. Yeah. Okay. So great. Ju falenderit shumë për vëmendjen, ju falenderit shumë për kontributin dhe thank you so much. Falenderit shumë që keni qenë pjesë e këtij panelit. Ju uroj shumë suksese në punën e matutjeshme, shumë përkthime cilësore dhe shumë gjumë të rehatshëm natën. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve për vëmendjen. Bravo, Qerim. Kako si ga završio svakako.